Përshëndetje shikues të rrotës së Gjirokastrës, do të jemi bashkë në të ditari informativ lajme shkon ndër të tjera dyftëve të ndiqnit. Rritja e ndërgjegjësimit të publikut për drejtsinë tranzitore dhe adresimi i çështjeve të personave të zhdukur gjatë periudhës komuniste ishte tema e një aktiviteti të mbajtur sot në ambientet e burgut të Kalas së Gjirokastrës. Pranë agjencisë së punësimit dhe aftësive Gjirokastër po rriten kërkesat për aplikimet në punësimin online. Ky sistem po lehtëson punëkërkuesit duke shmangur radhët dhe burokracitë në zyrat për punësim. Sara dhe Aleksi janë një çift francez që kanë zgjedhur Gjirokastrën për pushimet e tyre verore, pa dëgjuar më parë për këtë qytet, por vetëm duke eksploruar në faqet e internetit, ata u dashuruan me Gjirokastrën dhe e vendosën në agjendën e tyre të udhëtimeve turistike. Akademia Luftëtare ka nisur strukturimet në ekip pranë kampit Bluzi, janë bërë dy afrime në repartin e mbrojtjes, ndërsa skuadrës pritet t'i afrohen edhe lojtarë të rinj. Për këtë dhe të tjera, ju ftoj në ndiqni një minutë në vim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Rritja e ndërgjegjësimit të publikut për drejtsinë tranzitore dhe adresimi i çështjeve të personave të zhdukur gjatë periudhës komuniste ishte tema e një aktiviteti të mbajtur sot në ambientet e burgut të Kalas së Gjirokastrës. Aktiviteti erdhi në kuadër të Bashkisë Gjirokastër dhe autoritetit të dosjeve. Eshtrat e familjarëve të komunizmit në Gjirokastër rezultojnë ende të pagjetura, pavarësisht raportimit që është bërë pranë institucioneve dhe ICMP. Kështu ka deklaruar nga Gjirokastra kryetaria e autoritetit të dosjeve, Gentiana Sulla, gjatë një aktiviteti përkujtimor në burgun e Kalas, ku vajtë ndënimin 10 persona. Akoma qyteti i mrekullueshëm i Gjirokastrës, që ka një potencial kulturor, turistik dhe pret shumë vizitor, nuk e ka prekur, ka akoma një histori të munguar të 50 viteve. Kemi thënë që shteti shqiptar është 100 vjet shtet, 100 sa vjet shtet, por 50 vjet i ka pasur për fat keq në komunizëm. Është një ndërprerje pa justifikuar, qoftë edhe këtu në muzeun e qytetit ne vizituam qelit, me krenari qyteti tregon historitë e heronjve të luftës, por njëkohësisht duhet tregoj edhe atë periudhë të dhimbshme disa vjeçare ku shumë burra dhe pak gra po shumë njerëz vuajtën këtu. Historia për fat të keq ka edhe pjesën e varreve të pagjetura, ne edhe më herët kemi qenë këtu dhe kemi përcjell raportimet e qytetarëve dhe familjarëve për një vend varrim të supozuar të menduar të disa personaliteteve, për cilat gjeta mirë kuptime maksimal të bashkisë me nënkryetaren që përfaqësohet këtu për të bërë të mundur që çdo e dhën që qytetarët raportojnë të trajtohet me seriozitetin maksimal, që vendet e raportuara të mos tjetërsohen, të ruhen, deri sa të sqarohet me ndihmën e institucioneve lizbatuese, deri sa të marrë drejtim ka apo nuk ka dhe nëse ka kush është. Statistikat e instituteve të specializuara flasin për rreth 6.000 persona të ekzekutuar përmes gjyqjeve që janë të dënuar politik. Prej këtyre rreth 2.000 familjarët kanë mundur të gjejnë në vitet e para. Bëhet fjalë për rreth 4.000 persona të cilat ende nuk janë gjetur. Për sa i përket në mënyrë praktike si po bëhet operacionale kërkimi, gjetja dhe identifikimi, me fat për fat të keq ka pasur hallka të paplotësuara. Vjet parlamenti i ka bërë disa përkufizime më të sakta ligjit për autoritetin e dosjeve dhe i ka dhënë disa kompetenca institucionit ton, jo për ta anashkaluar, as për të mi vendosur rolin e institucioneve ligjzbatuese si prokuroria, policia apo pushtetit vendor, po për të bërë urën lidhse dhe një bashkërendim më të mirë midis këtyre institucioneve. Ne faktikisht sot jemi në një takim vërtet shumë interesant dhe që besoj do jetë shumë produktiv dhe në të ardhmen. Genta është përfaqësuese e autoritetit për dosjet e periudhës komuniste të diktaturës. Jemi duke diskutuar për projekte të shumta të cilat besoj shumë shpejt do të marrin jetë dhe do të vijnë në frymën e drejtë. Bashkë me ne është edhe Pezana. Pezana është drejtoresha e monumenteve të Gjirokastrës. Ky lloj bashkëpunimi nuk do të ngelet vetëm në kuadrin e dosjeve, por do të jetë një bashkëpunim ndërinstitucional dhe do sigurisht do të kapi dhe aspektin kulturor. Ky aktivitet erdhi në kuadër të projektit të ICMP dhe Autoritetit të Informimit të Dosjeve të Sigurimit të Shtetit dhe Bashkisë Gjirokastër. Pranë agjencisë së punësimit dhe aftësive Gjirokastër po rriten kërkesat për aplikimet e punësimeve online. Ky sistem po lehtëson punëkërkuesit duke shmangur radhët dhe burokracitë në zyrat e punësimit. Prej nisjes së sistemit online të punësimit pranë agjencisë kombëtare të punësimit dhe aftësive Gjirokastër vjet re një rritje kërkesave për tu regjistruar. Të dhëna nga kjo zyrë bëjnë me dije se tashmë janë në sistem rreth 200 të regjistruar,
Sistemi online ku përfshihen të gjithë punëdhënësit dhe punëkërkuesit në rang vendi ka lehtësuar të dy palët. Bëhet me dije nga drejtoria e Gjirokastrës pasi mund të kryejnë çdo aplikim online dhe të gjejnë veten në tregun e punës në bazë të kërkesave të gjithë secilit. Që prej nisjes së sistemit online në detyrat e punës, të gjithë punëkërkuesit e pagën punë kanë një lehtësi shumë të madhe sepse jep një lehtësi duke qenë sistemi online, ata kanë mundësi që nëpërmjet portalit mund të regjistrojnë direkt ose mund të aplikojnë për të regjistruar në zyrat e punës Gjirokastër dhe në të gjithë Shqipërinë. Që prej nisjes janë regjistruar afërsisht 200 punëkërkues të papunë në këtë sistem, duke mësuar që shumë prej tyre janë orientuar dhe këshilluar drejt tregut të punës, duke pasur shumë më të lehtë punësimin e tyre në çdo sektor të subjekteve private juridik. Kjo gjë i ka lehtësuar shumë qytetarët se nuk kjo është mangë radhët nëpërmjet zyrave të punës, e kanë shumë të kollajshme për të aplikuar për një vend të lirë punë që ata shikojnë në sistemin e AKP-s. Por një prej problematikave që po haset aktualisht në këtë sistem janë të dhënat që kërkohen të përditësohen nga aplikuesit. Një nga problematikat që zyra e punës has me të gjithë këta punëkërkues që aplikojnë online është numrat e kontaktit që këta kanë deklaruar kur kanë bërë aplikimin pranë në sistemit online. Ju bëjmë thirrje të gjithë punëkërkuesve të papunë që të paraqiten pranë zyrave të punës ose nëpërmjet sistemit online të përditësojnë të dhënat e tyre duke dhënë një numër kontakti të saktë. Pranë agjencisë AKPA Gjirokastër për gjatë arkut kohor 2 muaj janë punësuar 319 persona. Sara dhe Aleks janë një çift nga Franca që kanë zgjedhur Gjirokastrën për pushimet e tyre verore. Pa dëgjuar më parë për këtë qytet, por vetëm duke eksploruar në faqet e internetit, ata u dashuruan me Gjirokastrën dhe vendosën në agjendën e tyre të udhëtimeve turistike. Prej dy ditësh, çifti francez janë mysafir të qytetit të Gusht Muzeal. Sara dhe Alexis vinë për herë të parë në Gjirokastër. Edhe pse nuk ishin dëgjuar më parë për këtë qytet, ata menduan ta eksplorojnë atë nëpërmjet hartës së Shqipërisë. Përshtypjet e para që ata morën sapo shkelën në Gjirokastër ishin breslënëse. Ata thonë që qendra e qytetit, kështjella, muzeumet që prej ditësh po i vizitojnë, duhet të ruhen për t'ju alën edhe brezave që do të vinë. Në aparatin e tyre fotografik, ky çift memorizoi të gjitha momentet e bukura të shkëputura nga ky qytet, të cilët shprehin të habitur edhe vlerësimet e tyre. It's a really beautiful city. Vijnë nga Parisi. Gjirokastra është një qytet shumë i bukur dhe jam shumë e lumtur që vizitova qytetin. Kalan. Gjirokastra është një qytet shumë i veçantë me kulturën e saj. Unë do të qëndroj edhe një ditë tjetër për të vizituar gjithë qytetin dhe pastaj do të shkojmë në Sarand. Është hera e parë që vinë në Shqipëri dhe jam shumë e lumtur që e vizitoj qytetin tuaj. E dashuroj ushqimin, byrekun, musakan, çdo gjë është shumë e shijshme edhe njerëzit janë shumë mikpritës. Në qoftë se një turist do të vizitoj një qytet autentik, le të vinë në Gjirokastër sepse ka një miks kulturash, ushqimin, mikpritjen. A really important heritage in terms of culture. We want to visit Gjirokastër. Doja të vizitoja Gjirokastrën sepse është një qytet tipik për të parë në Shqipëri. Më pëlqen shumë arkitektura, çatit janë shumë të veçanta e të bukura, e rrethuar nga male, duket shumë bukur. Gatimi është shumë i shijshëm dhe i veçantë. The architecture is really nice. Gjirokastra me resurset e saj turistike dhe gatimet tradicionale lën një përshtypje të veçantë për vizitorët vendas dhe të huaj. Kalaja e Lëkurësit ngelet një ndër pikat më të preferuar për të gjithë vizitorët vendas dhe të huaj që vizitojnë Sarandën. Turistët që dominojnë të janë kryesisht ata italian, serb dhe maqedonas. Në qytetin bregdetar të Sarandës, një ndër pikat më tërheqëse për vizitorët është Kalaja e Lëkurësit. Ajo është në një pikë kodre strategjike me pamje nga qyteti, nga ku mund të kontrollohen edhe ishujt e Ksamilit. Kjo kala përveç se ofron një pamje të mrekullueshme tek vizitorët, ka edhe një histori të lashtë për të cilën ata janë të interesuar. Turistët vendas dhe të huaj shprehen se kur mbrin në Sarand, ky është ndër vendet e parë që duan të shohin. Ne jemi nga Italia, kemi disa ditë në Shqipëri, tani jemi ndalur në Sarand, nuk mund të iknim këtej pa vizituar kalan e Lëkurësit, me një histori kaq të vjetër.
very much. I'm for the first time here in Albania. 10 days. Itinerari jon ka qenë i gjatë. Kemi vizituar disa qytete të Shqipërisë, por Saranda është fantastike. Pamja nga Kalaja është magjepsëse. Na ka pëlqyer shumë. The beaches not so much. They're not so good, but nga Durrësi. Është e parë që vini? Po, herë parë. Si u duket? Shumë bukur. Po Kalaja si u duket? Shumë e bukur. Tani sa kemi hapur vizitojmë akoma, s'kemi baro duke vizituar. Ne të shohim. Po, kanë thonë që është bukur edhe vi shumë turista, vim edhe ne me qenë se ishim të në Sarandë. Do të vini përsëri? Po, po, vitin tjetër kismet. Kalaja ndodhet në pjesën më të lartë të qytetit dhe pamja aty është thjesht magjepsëse. Pranë këtij destinacioni historik e kulturor, mund të gjesh edhe shërbime të tjera si ushqim dhe argëtim. Nga turistët dominojnë kryesisht italianët, pa munguar edhe ata gjerman, serb e të tjerë. Përgjatë këtij viti vihet të re një shtim i llojeve të shpendëve të egra që janë ofruar pranë luginës së Drinos. Specialistët të zonave të mbrojtura bëjnë me dije se janë më shumë se 100 lloje shpendësh pjesë e këtij habitati. Lugina e Drinos përgjatë këtij viti është kthyer në një habitat të veçantë për shpendët shtektar dhe të egër të shfaqur për herë të parë në vendin tonë. Sipas përfaqësuesve të zonave të mbrojtura, gjithnjë më shumë kjo lugin po pasurohet nga lloje të ndryshme shpendësh. Janë më shumë se 100 lloje të verifikuara pjesa dërmuese shtegëtare që po frekuentojnë këtë habitat. Pran pikës turistike të Virojit vjen re këta shpend, ndërsa nuk mungon shtimi foleve tashmë për lejle e këtë rinj. Në këtë pikë agjencia e zonave të mbrojtura vijon kujdesin ndaj tyre si për shpendët shtektar, ashtu edhe për llojet e tjera. Lugina e Drinos që bën pjesën e qarku Gjirokastrës është një lugin shumë e pasur me shpendës shtektar. Gjatë muajit të kaluar janë evidentuar rreth 100 lloje shpendës në përgjithësi, ku një pjesë dërmuese e tyre janë dhe shpendës shtektar. Si çdo vit, edhe këtë vit ka një rritje, një shtim të numrit të tyre, kjo përsa i përket edhe terenit që gjenë këta për folezim, një habitatet të qeta dhe ushqimit për sigurimin e vazhdimësisë së jetës së tyre. Kryesisht përveç llojeve kryesore shtektar që neve kemi folur dhe në vazhdimësi si kali kikjes, skifteri këtraver dhe lejlekët, kemi pjesmarje dhe të shqiponjës së malit dhe të llojeve të tjera të zakonshme shtektar që preferojnë luginën e Gjirokastrës për folezimin dhe rritjen dhe shtektimin në periudhën e verës. Për gjatë muajt gusht, AZM Gjirokastër ka kryer një sër aktivitete sensibilizuese në mbrojtje të shpendëve të egra frekuentuese në vendin tonë. Dhe në fund flasim për sport, ku Akademia Luftëtari ka nisur ristrukturimet në ekip. Pranë kampit bluzi janë ofruar dy lojtarë në repartin e mbrojtjes, ndërsa skuadrës pritet t'i afrohen edhe lojtarë të rinj. Prej gati 3 javësh Akademia e Futbollit Luftëtari ka rinisur stërvitjen për t'u përgatitur për kategorinë e dytë. Në këtë fazë përgatitore ekipit janë afruar dy lojtarë të rinj, ndërsa drejtuesit e klubit po bëjnë përpjekje edhe për afrimin e dy lojtarëve të tjerë për të përforcuar ekipin. Gjatë një interviste për RTS Gjirokastra, trajneri i skuadrës bluzi Petraq Meçi thotë se stërvitja po ecën normalisht, skuadra po bën ndeshje miqësore për të parë nivelin e lojtarëve dhe mangësitë, ndërsa si objektiv kryesor ngelet ngjitja në kategorinë e parë. Është mbyllur java e tretë e periudhës përgatitore. Deri tani janë afruar dy lojtarë dhe jemi në tentativa për të afruar dhe dy lojtarë të tjerë. Gjatë kësaj periudhe në fazë përgatitore kemi zhvilluar edhe një ndeshje miqësore me ekipin e Memalijet. Këtë fundjavë do zhvillojmë edhe një ndeshje tjetër, kundërshtari nuk është gjetur akoma, por deri të shtunën do të jemi gati. Stërvitja ka shkuar mirë, ekipi është i mobilizuar. Deri tani gjërat janë mirë. Mbështetja ka qenë plot. Mund të zhvillojmë edhe një fazë një javore në qytetin e Ersepës. Deri në këtë periudhë gjithçka ka shkuar mirë. Duke qenë se jemi akoma në fazën përgatitore, lojtarët janë akoma të rënduar, nuk mund të shfaqin gjithë potencialin e tyre. Kanë qenë në periudhë me ngarkesa të plota. Jam deri diku i kënaqur, ka patur vend për përmirësim dhe gjatë kësaj ndeshje dole në pa edhe disa mangësi të vogla që ne na detyruan të hyjmë edhe një në mërkato dhe të marrim edhe dy lojtarë të tjerë që thashë jemi duke biseduar.
Gjithja në kategorinë e parë tashmë është një mision për Bluzinjt. Ata do të luftojnë që ekipi këtë sezon të ngjitet aty ku meriton, duke dhënë maksimumin e tyre në fushë. Kemi ardhur në fund të këtij ditari informativ lajmi. Faleminderit që ndruat në të shigjirokastra bashkë ndajemi këtu dy kolonë në shoqërinë e programit tonë në vim. Shikim të këndshëm. Mirupafshim.